Ilirmita quajti Fuksa, ndërsa Edi Rama i mori në patronazh. Kryeministri takoi disa nga antarët e forumit rinor të Partisë Socialiste të Tiranës, që janë të angazhuar në patronazhimin e zgjedhjeve, duke shpjeguar se ideja nuk ishte krijesë e tij, por vinte nga fushatat elektorale amerikane. Mesazhi im për ata që merren me patronazhistët, duke filluar nga Ilir Meta. Patronazhistëve t'ju merrni të keq. Edhe mos harroni, patronazhistët ju njohin kush jeni. Patronazhimin kryesocialisti e veçoi si një nga sekretet e rezultateve të PS-s. Kur votat fillojnë numërohen, ju do ta kuptoni se pse ne juve ju kemi mundur, ju mundim dhe do t'ju mundim. Sepse Partia Socialiste që ta merrni vesh mirë ju nuk është Edi Rama. Edi Rama është vetëm patronazhisti më i gjatë. Një mesazh direkt e çoi Ilir Metës, që i kishte paralajmëruar me përfshirje në fushatë së bashku me Sali Berishën. Që ti e futur kokë këmb fushatë, këtë e di çdo patronazhist. Po atë që ti nuk di, është që ti do dalësh nga kjo fushatë i rruar dhe i qetur. Rama kishte evidentuar dhe njerëzit që shoqërojnë karvanin e Luzimbashës në fushat. Drejtuesve të shikut të kohës, i them disa drejtuesve të doganave dhe tatimeve të kohës, disa shefave të asaj policisë kohës, ne e dim që ju jeni në ato makina. Ati drejtorit basteve të kohës, bashk me vullnetarët që kanë humbur licencat e basteve. Ne ja udim targën e makinës. Duke cilësuar patronazhimin si klasën e parë të përfshirjes së një forcë politike, kryeministri kërkoi angazhimin maksimal prej tyre. Qeshu patronazhist, qeshu se bota është e jotja. Faleminderit.